Dava ime të du fort. Dava respekte, dava gëzuar pasht. Edhe Vlashit, Vlash respekte. Mamushi, nuk e di qa mund gatu. Tana i kanë gatus, si të ne, si të i ti. Ti si e na Peshk, përgjen. Po janë të na pa ne. Kanë gatu peshk. Nuk i shijon, po s'na pa ne. Se di, do ta ketë ndoj fjalë babim për ty, të sigurt. Do e takoj se s'ban mashtrusin tem perfekt. Në Shëngjin e ke, pa mëra. Pse tani në Shëngjin është? Jo, është herët. Ka mundësi, babi vjen herët? vjen edhe në Shqipëri tani, se maj, do e? sistemojnë shtëpinë e motrës, se ka ble motra një shtëpi në Shëngjin. Që thu? Po, ajo e dyta në po, Po, edhe super. do ta sistemojnë. Nuk më bani përshtypje, do me thënë që ajo është e rrezikshme se nuk bjen në sy. Ajo i pret njerëzit. Jo, kishte look ndryshe, di qa Bobi është me Bob, e di, Po, e, është ka mu shumë stil. Tamam. Po nuk ishte Mu ishte pëlqeu bosi bankierja. zonjë. Jetë mira. Perfekt. A ka italian, që ka burrin? Po. Thuj, buono, 20 vjeç. buono, ragazza, si quhet gru? Donna, signor. Donna, signora Donna, perfetto. Donna Nicoli. Sa e mirë është. Respekt, hajde, jepi, jepi. Forca! Okej, unë sa po dola prej pishinës dhe produkti i farmasi. E cili është i përbërë prej lëngut të trangullit dhe po ashtu ka acid hialuronik. Çka e bën të veçantë është sepse ka shumë ingredient apo përbërës herbal, pra bimor, që e bëjnë shumë më të lehtë dhe më të pranueshme për lëkurën. Tekstura e tij nuk ngjitet në lëkurë, është shumë jo transparente edhe gjithashtu mundeni me përdor sa herë të keni nevojë. Ky locion është shumë i rëndësishëm pasi që të keni dalë nga dielli dhe keni bërë qoftë një dush në pishinë ose keni dalë në diell, jeni ekspozu shumë gjatë. Locioni për ekspozimin kundër diellit ose pas ekspozimit të diellit, duheni patjetër me përdor disa herë sado që ju nevojitet, sepse nuk ja u lën lëkurën të thatë, nuk bën irritime në lëkurë dhe po ashtu e rifreskon lëkurën sepse është shumë i lehtë, aplikohet në lëkurë të thatë dhe ja tani unë po aplikoj edhe po ju tregoj sa lehtë përhapet në lëkurë. Është tepër i lehtë, as nuk ngjitet dora, vetëm thjesht përthithet në dorën tuaj. Për çdo pushime të këndshme edhe pa irritime në lëkurë, pa djegje në lëkurë, gjithmonë duheni me i pas produktet e Heliodor nga Farmasept. Respekte.